Odinës së demokracisë në vënd nuk i vjet zjarri, zoti Shehu. Dakord? Nuk dhunohen deputetët, qofshin deputet të shumicës apo të opozitës. Akti i pengimit të ardhjes së deputetëve këtu në këtë sallë për të kryer detyrën, ju e dini shumë mirë që urdhrat jepen diku tjetër. Të gjithë deputetët që nuk janë përjashtuar janë të mirë se ardhur. Madje un kam dhe keqardhje për deputetët e opozitës që janë të përjashtuar, të cilët në urdhrat të paligjshëm nuk vinë të kryejnë detyrën e tyre, janë të penguar, janë të kushtëzuar, janë të urdhëruar nga tjetër kush për mos të respektuar zgjedhjet dhe votën e tyre. Zoti Koçi ka fjalën dhe më pas Zoti Mediu. Zonja kryetare, faleminderit. Kjo që po ndodh nuk është mosbindje civile, kjo është përpjekje për luftë civile. Kjo nuk është një luftë kundër korrupsionit. Kjo nuk është luftë për të sulmuar PSD-n e bashkisë. Kjo është një luftë për të mbrojtur PSD-n e Sali Berishës. Kjo është një luftë për të mbrojtur korrupsionin. Kjo është një luftë për të sulmuar drejtësinë dhe spakun. Nuk ka lidhje fare me pastërtinë e politikës, me politikën e duarve të pastra. Kjo është politikë e duarve të pista, të opozitës. Kjo është një luftë kundër qeverisë birokratike të Shqipërisë. Zonja Vokshi, zonja Vokshi, mos shkoni deputetit Koçi. Fushat në vmajtëse të natës. Ju po dhunoni deputetin Koçi. Zonja Vokshi, largohuni. Ike gjë tjetër. Zonja Vokshi, këto duan luftë civile. Nuk janë për demokraci. Zonja Vokshi, largohuni nga aty. Ju të rreq vretjen. Rendi në parlament. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetin e shumicës, zotin Koçi. Nuk keni asnjë të drejtë dhunoni deputet e kuvendit Shqipërisë, largohuni. Kështu që ne këtë... Zonja Vokshi, largohuni prej aty. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetët e kuvendit Shqipërisë. Zoti Koçi është në të drejtën e tij të paraqes dhe të shpalos mendimet e tij, ashtu si deputetët e Pakicës sapo folën. Zonja Vokshi, uluni në vend. Uluni në vend, zonja Vokshi, uluni në vend. Vetëm sjellje prej gruaje nuk po bëni ju sot e s'keni bërë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit zoti Koçi. Zoti Mediu, keni fjalën. Do t'ju lutesha ju dhe kolegëve deputet që ta lëmë çik më njanat patetizmin për demokracinë dhe integrimin evropian. Për sa kohë në këtë parlament ka më shumë gardistë se deputet. Kjo është një situatë jashtëzakonisht e rëndë dhe e turpshme. Nuk ndodh në asnjë vend bashkimit evropian për më tepër vende që aspirojnë bashkimin evropian. Të përjashtosh deputetët në grup nga opozita do të thotë ti hapësh rrugë çdo gjëje që ka interes majoranca dhe çkelësh interesa e qytetarëve shqiptar. Prandaj zonja kryetare, është e detyrueshme që të hiqen gardistët. Të ulet dhe diskutohet për të zgjidhur problemin dhe këtë ngërt që ka kapur parlamentin shqiptar. Ky parlament duhet funksionoj si pas detyrimeve kushtetuese që ka. Ky nuk është parlamenti qeverisë, zonja kryetare. Ky është parlamenti deputetëve, deputetëve të zgjedhur nga qytetarët. Deputetët në mënyrën si përjashtohen, në mënyrën si trajtohen, bën baki vetëm parlamentet e vendeve të botës së tretë. Prandaj mendoj që ka ardhur koha dhe i bëj thirrje dhe kryetarit të majorancës të ulet dhe të gjej rrugën e komunikimit. Në qoftë se vërtet ato që themi me patetizëm, me mendim apo pa mendim, kanë minimalisht ndonjë vlerë. Ju lutem, zonja kryetare, largoni gardën nga parlamenti. Është e turshme, është e papranueshme që të rrethohen deputetët dhe kjo sallë kthehet në sallën e gardës dhe jo të kuvendit të Shqipërisë. Zoti Shalci, keni fjalën. Kemi humbur boll kohë, e nderuar kryetare, dhe duhet vijojmë. Dhe shiheni si jeni katandisur. Ja. Zonja Hoti, largoni nga deputeti Shalci. Sinqerisht, nuk e di në kaq shumë thërmia sa jeni shpërndar, se kush i përket kujt partije. Dhe
kini gjë parasysh. Do doja, nuk e di që kam për para, dhe thënë drejtë, nuk e di kujt parti i përket, jeni thërmuar dhe jeni katandisur, sa që nuk di të them se kush i përket kujt, por kërkesa ime, friga partia juaj. Zonja Vokshi, zonja Hoti, mua, nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty dhe të pengoni deputetin të kryej detyrën. Gjithsesi, kam një kërkesë. Nuk keni asnjë të drejtë të qëndroni aty. Boll, kohë kemi humbur, nuk kanë shqiptarët kohë të humbasin duke u marrë me mbeturinat e skaluarës. Le të vijë me agjendën. Kemi shumë punë për të bërë, shqiptarët presin shumë prej nesh, le të vijojmë me agjendën tonë të reformave. Mirë, faleminderit. Zoti Dule, keni fjalën. E nderuara zonja kryetare, në radhë të parë do dëshiroja të filloja me një këshill dashamirëse për ministrin e brendshëm. Besoj se e ka marrë vesh që në vitin 1991 ka rënë diktatura dhe duhet të lë stilin, retorikën dhe mentalitetin e prokurorit totalitar në sallën e kuvendit. Ka shkelur kushtetutën dhe sot kryesisht duhet të ndërhyjë për shkelje të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë organet kompetente ligzbatuese. Nuk dhunohet, nuk kërcënohet parlamentari dhe salla parlamentare. Nga asnjë lloj ministri dhe aq më tepër nga një ministër jashtë parlamentar i brendshëm. E dyta, ku jemi? Jemi në tempullin e demokracisë, në kuvendin e Republikës, apo në kampin e refugjatëve në Gjadër? Javën e kaluar, tentova të hyjë në parlament, pa pasur asnjë dënim. Më penguan në mënyrë sistematike punonjësit e gardës me një heshtje dëshmi të asaj se po zbatonin verbërisht urdhra. E njëjta gjë ndodhi edhe sot, dy herë. Madje në rastin e dytë edhe me një gjup patronazhisti, me urrëtie nacionaliste, duke më kujtuar edhe identitetin tim etnik. Sot po drejtoni një parlament dhe takoni brezit të ri të parlamentarëve, zonja kryetare. Është kjo frim që dëshironi të mbizotëroj dhe të prevaloj në marrëdhëniet midis nesh. Prandaj do t'ju lutesha, mereni pak më gadal, mereni shtruar, se ka parë kjo sallë edhe trimërit të natyrave të tjera. Këtu kemi ardhur të debatojmë, të dialogojmë me fjalën dhe jo me dhunën. Thërrisni konferencën e kryetarëve. Nuk përjashtohen si kope bagëtisht parlamentarët me 10 dhe me 20 dhe me 30. Sepse këshu dashka shefi juaj. Çdo gjë ka një limit. Edhe verbëria e të qenit shërbëtor ka një kufi. Prandaj do t'ju lutesha, thirrini arsyes, thirrini logjikës, thirrini ndërgjegjes parlamentare, zoti Shalsi, nëse ekziston, dhe lërini retorikat boshe me gogola. Ju faleminderit. Dëshiroj t'ju sqaroj, të nderuar deputet, edhe njerë dhe për herë të fundit, sepse nuk vlen ky diskutim. Garda Republikës dhe Ministri ka organizuar hyrje në sallë në mënyrë të dinjitetshme të deputetve. Për shkak të dhunës së përsëritur të ushtruar mbi ta dhe mbi punonjësit e gardës. Do ju lutesha që nëse doni të diskutojmë në një parlament normal, të dënoni dhunën. Të dënoni dhunën me djegje, të dhoni dhunën me sendet forta në goditje të kryetarit parlamentit dhe të deputetve, të dënoni pengimin e punës të deputetve të kuvendit të Shqipërisë, dhe pa tjetër ne jemi të hapur të ulemi jo vetëm në konferencën e kryetarve, po kudo, edhe në komisione parlamentare, edhe në komisione hetimore, edhe në komisione të posaçme. Është e pa precedent që kuvendi i Shqipërisë të sulmohet e të digjet në këtë farfeje. Sigurisht, ashtu si që ju merrni fjalën sot, edhe deputetët e shumicës kanë të drejtë të marrin fjalën dhe të mos dhunohen duke kryer detyrën e tyre.
ashtu siç duhet ta kryejnë detyrën e tyre, të pa rrezikuar për jetën e tyre dhe për shëndetin. Ju lutem respektoni dhe Gardën e Republikës që bën një punë shumë të vështirë. Patjetër, për të gjitha këto, mos i dhunoni gardistët, mos i dhunoni njerëzit që janë në detyrë, mos dhunoni deputetët, mos digjni kuvendin, mos hidhni molotov ndaj institucioneve të shtetit dhe zyrave të partive politike, se kjo nuk ka ndodhur kurrë në historinë e këtij vendi. Kthejuni arsyes dhe patjetër ne do t'i kthehemi tavolinave. Ashtu si që u dham mundësin sot, si deputet kuvendit, të merrni fjalën, duhet të kuptoni që të gjithë kanë të drejtën e fjalës.